Să de pe favorizoi în arsimi, așa mai mie cine, dacă am vreun si ceva. Mir, mir, rășter, în regul, arsimi mir, mie cine, regul, mir. Po, pse policinia? Po, de, po, cu vom e dumneavoastră. Pa shteti, o, kur, mere me mem, policia. Policia në shteti hynë në ngrev, edhe nuk je në gjendje sa me bo. Kjo është e të mërshme, kolegë. Posh, pa, pa, posh, pa, pa. Ty, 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 kona. Posh, pa, pa. Ule, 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 ule. Ule. Ajde. Bravo, bravo, bravo. Çıt ya. Çıt uyuyor. Hoppa! Atın ya. Dur. Bravo, bravo. Bravo. Dur. Bravo, bravo. Çap, çap. Güzel, güzel. Bravo ya, çabuk, çabuk. Koy abi. Bravo ya. Çap, akam çabuk, akam çabuk. Çöre. Ku. Çıt oku, çıt oku, çıt oku, çıt oku. Ya, çıt oku. Ya, ya, ya. Ya, pas, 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 pas. Ah! Gjullë! Oh. Një, dy, tri, kora, pa, gjosh, to, tjet, don! Që të mërë jashtë? Ku, ku? Që të të leqe? Une! I lili! Jashtë mujta! E këna, une! Jashtë, që, që, që! Ja, ja, që kja, që, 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 Çıtı kum, çıtı. Çe, çe, çe. Bağ ol o, çe, çe. Ya, ya, çe. Ya, sko, ya. Ya, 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 hup. Ha, çe şapan izi, çe. Ha, kodek? Yok, kod krisi. Krisi. Baran të leci që e kanë paracit rastin që 3-4 e... Leci? Po, e së të mëzoj me pjellë për dore, me revolle në dore. Ta çiçi ajde bir çiçi çiçi çka ma jem mirë çiçi çka çiçi mirë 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 çiçi ajde mirë çiçi valla çe çitu porri të shpija çu me bon porri porri na çe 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 ja le din të shpijës porri çu me bon bere revolën ha ko revolën revolën po revolën e kolegu po çe revolën shoj zotën skap çe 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 ju mor çfar çfar mor revolën po skam po skor me lule ha Për çdo ditë lozja të lajmërojnë duke qiti me alti. Po, fëmija, po. Po, flakon, jo, fëmija, ti flakon grejt lozën. Ja, bre, ja, që atje një mu t'i ka gjunë, ti t'ka ka gjunë kështu tak, tak, në kajzhi, që t'i gosh mi. Bre, këm një e unë, a bre, së dhe altia, këm kujtu. Kjo s'ka altia. Ha? S'ka altia. Jo, në s'ka altia. Ja, ti t'i bëmë një shka kja jo. Jo, në s'ka, në s'ka, që. O, letës. Ha? Ne bjen revolëm për ndryshe do të qojmë në burg. Që bëmë burg, po që bëmë në unë? Për armbojtje pa leje. Ose për ndryshe po hymë mrena dhe po kontrolojë. Mrena pëse, jo ma mrena, po s'kemi shumë e lipo në mrena, jo për mrena, po për thmija në ty. Thmija? Atëherë bire revolën. Pëse atë në mi hymë mrena? E që që dhe hymë edhe mrena, në bjerë më mi. Bjerë revolën se për ndryshe do të hymë mrena. Te vetë i grunë të këshyre a kohë, s'kohë të isë, unë nuk s'kam lidhje, bërëm që farë. Ajo për të ti jo, ha? Jo, që, Zoj! A ku alti dikush, e? Dhe me kontrolu këta, policia. Jo, jo, që alti e? Si,
Re vodën e bjen. Ha? Ne bjen armën po të lutem. Jeri, na ske armë apo jo? Na kanë dhon, na kanë dhon. Ha, ha. Na kanë dhon. Hajde. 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 Sa më vuta, sa më vut. Ta. Çe. Çe. Ja. Çe, sa ka pos, më shto ka pos. Pa ka pos ta lidh, ja ka pos. Ha. Ti se unë kurrë nuk e kisha. Po, çe. Be, çe. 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 Merë, vallë. Ka lidh. Po, po. Jo, po. Çe ka gjë. Ha. Çe. Çe. Kur kur zëti be? Po, po, njerë, çka u bën? Çka bën? Kur kur më zorek. Zorek. Çka bën apo le? Ti be çon dunjotën e bën, nuk i bëna. Po çka ka zëti? Vesh ti be vesh baruti në pas të nxehtë të pandemive. Po, vallë. Hë.